Ju lutem të respektojmë kohën edhe të futem në rendin e ditës. Në fakt, sekretari i kuvendit, ke një nen të cilin do të shfrytëzosh për zjerë jashtë parlamentit të gjithë ato që shpifin pa undar. Tashti ti djalë, ke 10 vite që shpif. Dhe unë të falëneroj shumë dhe gojnë tësh. Dëgjo. Ke 10 vite që qohesh dhe përpiqesh dhe mendon se me godet mu, aty ku është pika ime më e fortë. Unë nuk e di çfarë do kisha bërë si kur të me kishin torturu. Do t'isha pa nërshme, po të thoja sot, se më kam torturu dhe unë nuk kam pranu që ti shërbe sistemi. Jo, nuk e kam provu një gjatë të tjilë, nuk më kam torturu, nuk e kam vën vetën provë në atë fakt, kështu që kam qenë me fat në atë drejtim. Shumë me fat. Josefina Topalli, që ta mësosh ti. Kam marru gjimnazin të të dyshin. Kam qenë gjitha vjeta, nga klasa parë, drejnë sa kam marru maturën. Kam qenë fitus olimpiadave kombëtare nga klasa 7. Vetëm e vendit parë. Kur vendin e dytë? Gjithmonë me diferencë të madhe me vendin e dytë. Fol Mimoza Gjurxhaj, se ke kanë të njëjtin gjimnaz, që osë unë gënjë. Nuk më ka dhanë shkollën. Kam fitu olimpiadën kombëtare të matematikës vendi i dytë, kur vendin e parë e mori djali Ramizalis. Normal. Djali Ramizalis. Ishte edhe i zoti, nuk do të gënjë. Ishte edhe i zoti, ku ishte djali Ramizalis. Ai vendin e parë, unë mas ti. Nuk më kanë dhanë drejtën e shkollës, kur? Sepse isha e bia e një familje e deklasume quhej në atë kohë. Kështu si me konsideron ti edhe sot. Jo vetëm nuk më dhanë në shkollën, nuk më dhanë në punë. Jetoshim një familje 60 me 4.000 lekë pension. Tashi do të kërkoj. Po, zoti kryetar. Babai ishte i paralizuar, kishte vetëm 4.000 lekë. 3.000, nëna pa punë, bugojës kishit. Prapë s'në dhanë në punë. As mu, as ti me vlau, as ti me motë që kishte marru gjitha vjeta. Imbla ishte kampion republikët si sportist në volejbol. Ishte qyshëm. Naturisht se lanë me ba karrierat me sportja, shtetit, si pëse ishte familje deklasu. Mas 3 vitesh, me thane, shko puno me treturne. Ti. Mor monster më shtus. Shkova për me fillu punën punëtore treturnesh. Me këthyne mrapsht me thane, një fmi, një vajz e një familje deklasume nuk mund punojnë këtu. Mrapsht këtheva në shpi. Bukës kishin dhe hangë. Pas taj më thane, shko puno me tre turnësh në tisash. Majten 6 muj. Thane në zëmëse, mas 6 muj do fillosht të marrë shroge. Sa marru në 6 muj të më thane, shkën shpi. Për ty s'ka pun. Për vlaun tim s'kishte pun. Për motrën time me gjitha dhejta nuk ishte pun. Nëna pa pun, baba i paralizum. Ti që shpif për mu, do të them një gjë. Unë kur s'kam fol për vetën time? Kur s'kam fol për familjen time? Kur s'kam thënë se kam qenë përsekutume? Sepse shof sa abuzoj në emër të përsekucionit dhe kjo me kryon mu në neveri. Po të ma akuzosh ti mua për sigurim shtetit, për shërbime, unë ty nuk ta falj. Sepse shpifja e cila me kryon neveri më të male. Unë kur kam hynë në parlament ka pas një komision morti. Këtu, ingritu për pastërtinë e figurës, ka kontrolu partia ime, keni kontrolu ju në 97-ën. Dhe do t'a them këtu për para. Munë unë ka arë kur dora për piktur, po të më dzjerë është ti një dokument unë jaktu në sekund jabë dorheqe. Po ti me ndonë son do kishe hynë në parlament, po të kisha kaqë me të voglin problem, po ti me ndonë son do kisha qenë kryetare parlamentit, po të kisha me të voglin problem, mor shpifës me pages. Ja ju a them këtu për para. Gjeni dokumentin me të vogël, por me datë linjën i Josefina Topalit, 26.11.63, jabë dorheqen fjellë. Jam krenare. Jam krenare që asë kam qenë antare partijet, asë kam qenë instrumente tuja, asë kam pasë familjen teme, asë një antare partijet, asë komunist. Asë komunist. E kemi pagu me dekata vite burë,
internim, sekuestrim. Qa kan pas me ba e kan ba? Por në fond mu me dëpërtun, mërë zotri. Me që unë me punu punëtore misri. Gjitha djeta, dhe një paru në pjatë matematikës. Gjitho vit nga klasa 7 dhe në vitin dhe në matur. Kam punu atë 7 vite. Duke mih, duke kor, duke pas, duke radhu. Qashe me lotë kër ishe 20 vjeqe. E rrethume me fshatare. Unë vishë nga qyteti. Unë nuk isha di se qëfar është bëjtësia. As nuk e kisha provukur me bato ato punë. Unë si harroj kur atyre fshatarve, që kur se maroja reshtin ato vishin me mnimu. Unë kam qa me lotë. Po kur s'kam ajtinat? Po kur s'kam pasu rejtje? Por nuk ta falë ty që shpik pakur. Unë të kërkoj ty bje letre, bje dokumentin. Emrin Josefina Qoba. Josefina Qoba Topalli, 11/9/63, ma sjell, për nëse ti do t'ikësh nga parlamenti, se kam 10 vjet që dëgjoj shpifet tuja. Për atë që unë jam më krenare se asnjë tjetër në këtë parlament. Kaç nuk më gjeni mu, as familjes teme, as në të fushë që thuti, as për korrupsion. Vetëm rrogën kam qurë në shpi. Edhe pse vi nga një familjet më të pasura nga bashorti dhe nga familja burritem. E diti se nga familja babaj s'ka marrë kaç nga toka dhe pasurit. Nga familja bashortit kanë marrë 20%. Të pasuris tyre se ka qenë pasaniku më i madh i Tiranës dhe i gjithë Veriut. Nga babai zero. Nuk kam shfryzuar kryetar karrigen e kryetarit të parlamentit për të marrë pasurin. Dhe ju sjellni ligjin, çfarë i thoni shqiptarëve? Shqiptarëve i thoni nuk të kthej më tokën, nuk të kthej më pronën, nuk të kthej më asgjë nga ajo që të kishte marrë shokën bër. Dhe pastaj thu, jam krenar për dekoratat, për mirënjohje. Për këto që kanë internu, Burgos, Pushkatu, qesh mor qesh, është dita jote, te janë kohë të marra, te kohë bandiq, ja koha kur vulgo ka dalë sipër. Por nuk e kam për partinë socialiste, jo, se partia socialiste është në krizë. Partia socialiste nuk mund të përfaqësohet kur nga një bastardë si ti, nga një shpifë si ti. Partia socialiste ka njerëz me karakter këtu, ka njerëz të nërshëm, ka njerëz që kanë reformu partinë e punës. Kanë marrë reformat mëdha brenda partisë së tyre. Por sot po kthehen mbrapsht. Po kthehen tek partia 70 viteve përpara dhe mund vjen keq. Sepse antarët e Partisë Socialiste janë njësoj shqiptarë si antarët e Partisë Demokratike. Ato janë pa punë nevojë si shqiptarët e tjerë me parti apo pa parti. Ato nuk kanë një perspektivë për nesër. Ato nuk kanë shpresë për nesër. Pra në ikon, nuk ikon vetëm demokratë, e të varfër. Ikon në lëtë pasur, ikon në nga shtresa mesme, ikon nga jumër. La to kanë halë dhe më të masë, sa to thonjë, ja, partia ime është në pushtet. Nesër du vinë tjerë, qëfar do nëllë? Ja, po ta themu këto. 8 vite kryetar parlamentit, nuk kam heqë një socialist nga administrata. Pse? Se po, ta themu në ty pse nuk e kam heqë. Kam shtuve me pune dhe kam fut nga partia ime. Ta themu në ty se jam e sinqer. Nuk e nje, jo, nuk di me gënjë. Unë mund të gaboj me gënjë, nuk e nje. Unë, po, mas 7 viteve sepse kishte një problem. Kishte ba një gabim, mas 7 viteve, ka majtu 7 vite. Nuk kam hecë sepse ato janë nana dhe baba që kanë fëmi. Dhe do t'a tregoj një gjatë. Organizoshe gjdo vitë tri këtu mërëse fëmi të administratës edhe deputet. Në njërën për e këture ditve, kishte argjith fëmi të administratës. Dhe ishin fëmija që mirë të dashur, në atyri shprin të kishin socialisto, qërën si ka. Po njësoj me halve që ka gjithdo shqiptarë dhe unë i thash vetës, sa mishë nuk kam hek dhe nuk kam bandarje, janë socialisti hek, janë demokrative. Jo, jo, kam shtu numërin e administratës, kam marrë nga partia demokratike, por socialist nga puna nuk kam hek. Dhe dojo them një gjë, këtë vend nuk bëhet kur në që se ne nuk bëhem një administratë të qëndrushme. Këtë vend nuk bëhet kur nëse erdi një parti doj heqi këto dhe vjen një parti tjetër doj heqi një tjetër. Po këtë vend kam marrë fund ku në kryet administratës janë njerës që merren me trafiqe, janë njerës që bëjnë korupcion. Po në cilin vend të bos mund qëndron të kryeministër një njeri që jep ati që i ka ndërtu vilen e ti tendrat, o të oshes, o të ministrisë së shëndetësisë, atë ministrisë së ekonomisë. Dhe e fundit do t'jo them një gjë. Për para disa vitesh erdhi në përvizitë zyrtare në Shqipëri një presidenti i një parlamentit një ndërvendeve kryesore.
Dhe më tha një fjalë, ju tha nuk keni kulturë demokratike. Me ta shumë keq, për brenda unë djeva e thyrë, thash si më thot në shqiptarëve që ne nuk kemi kulturë, nuk e kishtë me mund, thash, e kishtë me kërtarin tuj, por e zgjeroj. Por unë edhe kur flasim për Partinë Socialiste, unë i konsideroj shqiptarë dhe në raport me ta të piqem të mbroj. I thash si më thoni ju se ne nuk kemi kulturë demokratike, po më thaj. Sepse po të kishtë ndollon në vendin tëm, që një kryetar partije, si a i juji, si ishte 2009 kur ju bojkotoni, nuk pranon rezultatin e zgjedhjeve se ka frikë se hum vendin e kryetarit të partiz, vetë partia do e shkarkon të brënda 24 orë. Në vendin tuj, Zoj, tha kjo nuk ndodh, like ishte të drejt. Pra ne jemi këtu. Ne kemi probleme të mëdha me kulturën demokratike, por kjo që ju bëni, duke vendosur burgun për zgjidh çdo gjë. Natyrisht, nuk e bani për tri të ardhurat, se të ardhurat ju i vjeni duke i dhanë tendrat atyre që ju bajnë ju vilat. Ju e bani për t'i futur frikën shqiptarve, se me frikë dhe mori i ka majtë Enver Hoxha 50 viteve. Vetëse harroni diçka. Ky është vendi NATO-s. Jemi në 2015-ën dhe s'ka shpirës dhe nuk ka menje represive apo e çmendur që mund t'i ndalojnë shqiptarë të gjejnë edhe i herë rrugën e tyre. Është koha për një dhjetor të ri, është koha për fillu një epok të rinë fakt.